we can take to a laboratory, and that they too will find another independent body for another sample. So hopefully we have at least three independent investigations on the nature of this waste. Më vonë kemi takime me Ministrinë e Mjedisit, të cilët na kanë ftuar dhe shpresojmë që të na lënë të marrim modelet, kampionet nga kontenjerët dhe të bëjmë analizat tona, edhe ata do të bëjnë analizat e veta dhe shpresojmë të arrijmë që të kemi tre kampione me tre analiza nga tre organe të ndryshme. So now we will take your questions and have them translated for me and back to you. We will take them one at a time, please. Tani është koha që ju të bëni pyetjet dhe të përkthehen dhe pastaj t'ju jap edhe unë shpjegimet me radhë, ju lutem.